them tani. Se denoncimet që koni hetime në spa. Sepse bashkë me pretendimet që unë sot në gjykatë. Sepse së pari po merremi me këtë proces gjyqësor. Së dyti ne do të depozitojmë në spa jo vetëm këtë kallëzim, por këtë çështje. Do depozitojmë për gjyqtarin e kësaj çështje, do depozitojmë për Fatmir Xhafën, i cili është subjekti i ligjit antimafia, për shkak se vllai i vet është i dënuar për trafik droge dhe nuk po hetohet pasuria e tij. Pra këtu kemi të bëjmë me dy standardene. Fatmir Xhafa, leta heqim këtë proces. Ka një vendim të formës prerë të gjykatës në Itali, që e dënon për trafik droge. Çfarë pengon sot strukturën e posaçme antikorrupsion të hetoj Fatmir Xhafan për shkak të ligjit antimafia? Çfarë pengon sot apo e pengojnë kullat e ndërtuara në mes Tiranës me njerëz të afërt familjar ti? Apo e pengon futja në aksioner kryesor në një prej bankave kryesore të nivelit dytë në këtë vend? Ne do t'i bëjmë denoncimet një pas një për të gjitha çështjet, por sot u fokusova vetëm tek elementet që kanë të bëjnë me gjyqin. Nëse ju thoni kalon ju, nuk e kam me ju, po e kam retorike. Nëse dikush thotë që po kalon në rrugë dhe të dënojnë, bujrum. Po un po them këtë. Ktu do jemi. Është e gjatë dhe do të merrem, do t'i demontoj në çdo lloj forme. Seanca sotme do duhet ishte bërë në gjykatën e apelit shumë muaj më parë, por kemi pasur një sër seancash të dështuara, një pjesë e konsiderueshme shumë tyre për shkak të mungesës avokatëve tuaj apo tuajën personale. A ka pasur një qëllimshmëri në zvarritjen e këtij procesi? Nuk ka munguar në asnjë rast të vetëm. Pra, për të thënë atë që është, në asnjë rast kur kanë qenë përfaqësues avokatët e mi, unë kam qenë. Në rastet kur kanë qenë, kam pasur probleme. Dhe sot ju e patë që avokati Logu ishte me udhëtim në Suedi. Riktheva prapë avokatin e mbarshëm për të mos u zgjatë çështja. Pra shtova numrin avokatëve për të mos pasur asnjë problem. Po pse duhet, pse thoni që e kam shtyr apo e shtyr për shkak të avokatëve të mi? Po kur mungonte Ardian Visha me pretekstin që ishte në varrim, se këta kanë pas arsyet e veta të dokumentuara. Siç kam pas në një rast unë që kam qenë në udhëtim, por nuk ka qenë arsye për shtyrje. Po kur ka munguar prokurori herën e kaluar që nuk ishte apo këto nuk i themi. Pra në këtë rast ka qenë, e kam thënë në të kaluarën, ky proces është mbajtur zvarr dhe nuk ka pasur drejtësi të shpejt, për shkak se kanë dashur ta mbajnë kështu rrotull sikur kanë në një gjendor. Nuk kanë asgjë ndor. Procesi duhet ishte mbyllur shumë kohë përpara, edhe sot duhet të ishte vendim. Keni hedhur akuza, madje thatë edhe në seancë gjyqësore që shumica e tyre janë shkarkuar nga vettingu. Po në lidhje me vendimin që do të jap trupa gjykuese në 26 shtator, do ta respektoni këtë vendim? Shiko, unë nuk thash që disa prej tyre janë shkarkuar. Unë thash që të gjithë ata janë shkarkuar. Të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët që i kanë futur hundët në këtë çështje janë shkarkuar. Ky është fakt. Nga ana tjetër, se e dëgjoj shpesh të pyete, po nuk ka asnjë diskutim. Nuk ka diskutim. Pra vendimet e gjykatave komentohen, sepse dhe ato i nështrohen kritikës publike, si çdo institucion tjetër, por vendimet e gjykatave nuk janë në qeftë askujt për të zbatuar apo jo. Ato do të zbatohen dhe unë do të demontoj çështjen dhe pa diskutim edhe aferat të tjera në çdo moment që do të kemi denoncime. Dhe çfarë vendimi prisni tash kur të ja gjykata tek? Unë pres atë që është botërisht e njohur, pa fajsi dhe të mbyllet një çështje e cila nuk ka si lidhje me asnjë element vepre penale. Pra cili është, cili është? Po çfarë ju them, mendoni jo që mund ndodhë aksident kur dalim që këtu. Po kjo është, unë ditë ju them që nuk ka asnjë vepër penale, nuk kam kryer asnjë krim. A mendoj unë që këtu mund ndodhin çmendurira në këtë republikë? Ka ndodhur, po do demontohen, këtu do jemi. Faleminderit.